Hetimet e autoritetit të pastrimit të parave në Greqi zbuluan se disa investime në për klubet e natës në zonën e Peloponezit ishin kryer me para që fluturonin nga arkat e kishës katolike. Për këtë si që raportojnë mediat në Greqi, RT dhe Tovima, pasurit e 5 biznesmenve në Peloponez janë ngrirë. Në shënjestër në autoritetit, si pas raportimit e RT, janë dy priftërin që kanë një pozicion të lartë në hierarkin e kishës katolike në Greqi, ndaj të cilve kanë pasur indicje për përvetësim të miliona eurove nga llogaritë që menaxhonin. Rreth 3 milion euro u gjetën si pas informacioneve të lëvizura nga llogaritë specifike të kishës katolike për të përfunduar si investime në klubet e natës. Janë 5 sipërmarrës të klubeve të natës në Peloponez të cilët dyshohet se kanë përfituar 3 milion euro për të cilat kreu i autoritetit Haralambos Vurliotis ka proceduar tashmë bllokimin e llogarive dhe pasurive të tyre bankare dhe pastrimin e parave. Kjo rrjedhje e paligjshme parashe zbuluar në kuadër të një kontrolli të rastësishëm duket se ka nisur 7 deri në 8 vite më parë, me rrugën e fundit të dyshimt që është kryer pak ditë më parë dhe ku janë lëvizur 50.000 euro. Në kërkim të provave të lëvizjeve të çuditshme të llogarive bankare të diskutueshme, autoriteti ka mbërritur në identitetin e dy priftrimve dhe më pas të 5 biznesmenve, të cilët për momentin nuk janë publikuar. Kryetari i autoritetit Haralambos Vurliotis ka nxjerr një përfundim me konkluzionet e hetimit të tij, të cilin ja ka përcjell prokurorisë kompetente për hetim penal, për të kontrolluar dy priftërim për veprën e përvetësimit dhe biznesmenët privat për pastrim parash.